Mirë është kuat klasin për turizm dhe që është e vërteta, në studion e 7.5 jemi përpjekur shpesherë të jemi pozitiv për këtë sezon të ri turistik, shumë me sa duket kjo pozitivitet i joni përkon edhe me shifrat që na janë serviru nga Ministria e Turizmit. Kemi një raport për këtë 3-4 mujor të parë për lethemi turistet e huaj që kanë zgjedhur të vizitojnë Shqipërinë dhe statistika të regojnë që kemi një përmirësim të ndjeshëm dhe që është e vërteta, me sa duket kjo do tjetë viti më i sukseshëm në turizm në Shqipëri, referuar gjithmonë të pareve të para që ne kemi grumbulluar. Jam në studio sot me Muhamet Kurme. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Njohët shumë mirë strukturave të hotelierisë, sigurisht edhe një punëdhënës i madh në Bregdetin Adriatikut për të vijuar me Iva Çerçiun, ekspertë e punësimit. Mirëmëngjesi Iva, mirë se vjen. Ju kemi zgjuar herët për të folur për një problematikë, është vërtet pozitive të themi që kemi shumë pushues, po ndërkohë strukturat janë duke bërë punën e tyre për që ngati për këtë sezon që pritet të jetë më i miri, të paktën atë që themi së bashku nga statistikat, po ajo që duket sikur është një politikë, po themi, apo një problematikë e cila vijon vit pas viti, është kërkesa për stafet kualifikuara. Muhamet, është një konstatim për këtë vit i saktë ky, apo kemi më shumë të rinj që qëndrojnë në Shqipëri dhe kanë zgjedhur të hapin kontributin e tyre në turizëm? Atëherë mirëmëngjes të gjithëve, mirëmëngjes të shikuesve, faleminderit për ftesën. Besoj që është një ndër tema ndoshta më pikante sot që mund flitet në gjithë strukturat hoteliere, por besoj që në gjithë biznesin e shqiptar, po ne po flasim për sektorin e turizmit ku jemi edhe pjesë për 12 vite, kështu që besoj ndoshta është viti më i vështirë që ne po mundohemi të hapim sezonin turistik. Kjo ndoshta ka disa muaj që ka filluar, po ndoshta viti i fundit është më kritiku sepse njerëzit po emigrojnë. Besoj që kjo mund të jetë arsyeja e parë. Struktura hoteliere po hapen ndoshta dita ditës dhe staf për këto struktura nuk është se ka, dhe më thonë besoj që shteti me privati nuk është se konkurencial njëri tjetën, dhe më thonë struktura hoteliere dhe përpushu se akomodus që në hapë ma të epër se shteti ka qeni përgaditur për të përgadit shkolla hoteliere apo struktura që njerëzit të kenë mundësi që t'jenë pjesë punës në turizmin, por fatkeqësisht ne po vum atë dhe dita ditës po kemi më të vështirë duket me prit një turist, ashtu siç ne mendojmë që duhet një turist pritet me gjitha shërbimet dhe facilitetet që i takojnë një hotelieri. Është një problematikë e cila le të themi ka peshuar edhe këtë vit, ajo që të rinjtë të cilët e kanë për herë të parë që punojnë në turizëm, dhe janë të pa kualifikuar mjaftueshëm, dhe nuk po them në aspektin praktik, po dhe në aspektin teorik. Kjo referuar eksperiencës që ata marrin atë pak arsim që ne kemi profesional në turizëm. Vinë pa përvojë për të nisur dhe për të shërbyer dhe a peshon kjo në fund fare tek turisti? Absolutisht që vinë pa përvojë, po kjo është gabimi i parë. Gabimi i dytë është që zdojnë asë mësojnë. Dhe kjo pastaj e vështirëson një çik situatën sepse ti jep maksimumin duke ju dhënë gjithë kohën e duhur, ju dhënë gjithë dijen dhe eksperiencën disa vjeçare që ti ke në hoteleri, turizëm, duke ju afruar tyre, por mendjen apo trupin e kanë që vinë te puna, kurse mendjen e kanë te shokut tyre që ndoshta para një muaji ka shkuar në Gjermani dhe i duket sikur ka marrë një rrok pak më mirë se këtu, ndërkohë që unë mendoj që sot pagën hoteleri turizëm ndoshta mund të jenë sektori që paguën më së shumti për ne kemi vënë në njoftimet publikuara qoftë në rrjetet sociale më mend. Absolutisht që po. Vlerat të cilat ç'është e vërteta nuk janë normale për tregun tonë, janë të larta, po ndoshta edhe për faktin që ne kemi një sezon më të ngushtë turistik, i cili varion 3 deri në 5 muaj. Po të pyesim pak Ivan se çfarë ka ndodhur me kërkesat që ka biznesi. Iva, realman rreth fart falenderoj për ftesën, është kënaqësi të jem këtu dhe të përgozoj për gjithë profesionalizmin dhe mesazhet që përçon në çdo emision si një mikesh e hershme juaj. Sot që flasim, shohim një emergjencë përsa i përket pjesës së fuqisë punëtore. Arsye dihen, arsyeja primare, sikur se tha dhe kolegu, është pjesa e migracionit. Emigracioni është një nga ato halka që po sjell një shqetësim shumë të madh në gjithë sektorët e ekonomisë përsa i përket mungesës së fuqisë punëtore. Nga disa dhëna të statistikave që kanë dalë së fundi, diferenca mes të ikurve dhe të këthyrve është minus 23.000 neto. Imagino se çfarë ndodhë sot me fuqin punëtore. Për pos pjesës e emigracionit, ajo që mund të themi është pjesa e pagës. është një nga arsyet pse të paktën emigrojnë. Pavarësisht se sot që flasim kemi një tendencë rritje relativisht të madhe krahasuar me vitet e kaluara nga 6-15% të pagës për sa i përket pjesës së sektorit të turizmit, duke qenë se është një nga sektorët që ka një mungesë të theksuar për sa i përket pjesës së fuqisë punëtore.
Nëse do e marrim në konvështrimin punëdhënës punëmarrës, nuk janë vetëm punëdhënësit ato që sot po kërkojnë staf. Janë edhe punëmarrësit ato që po kërkojnë kompanit në të cilët mendojnë se i përshtaten. Pra është një konkurim që vjen mes pjesës së punëdhënësit përsa i përket gjetjes së stafit. Nëse më përpara flisnim që kompanit ishin në atë lloj konkurrence të tyre për sa i përket pjesës standardit, nivelit të çmimeve, sot po konkurrojnë për punonjës. Është bërë shumë vështirë pjesa e stafit të punës. Ne kemi diku 300 bashkëpunime për sa i përket pjesës së bashkëpunimit me restorante, bare të ndryshme, pothuajse në gjithë Shqipërinë, nga veriu në jug dhe shohim që kërkesat këtë vit kanë qenë që në fillimin e parë të vitit, pra që në muajin e parë, ndryshe nga vitet e kaluara, që mund të ketë qenë një periudhë e cila nëse sezoni mund vijonte në periudhën e qershorit, kërkesat kanë vazhduar direkt në fillim të prillit. Këtë vit ka qenë që në janar. Pse ka ndodhur kjo stabiliteti? Është një nga faktorët kryesor që punëdhënësit nuk po gjejnë atë rehatin e duhur për sa i përket pjesës së fuqisë punëtore. Pastaj nëse do analizojmë në këndvështrimin punëdhënës punëmarrës, ka problematika të shumta, si nga ana e punëdhënësve dhe nga ana e punëmarrësit. Cilat janë ato shqetësime, duke qenë se kemi të bëjmë edhe punëdhënës dhe mund të kemi një përballje në një farë mënyre, cilat janë kriteret e punësimit që kërkon një punëmarrës, një njerëz i cili ka përvojë tashmë në sektorin e turizmit. Atëherë, pjesa më e madhe është evidentimi i një punëdhënësi, kompanie, biznesi i cili i ofron një punë të mirë paguar, le të themi. Nga këtu është komplet ai fillimi ose starti i zinxhirit që e bën një punonjës që të pozicionohet në një punë caktuar. Në momentin që pozicionohet në një punë caktuar, më pas është vlerësimi performancës, mënyra se sa ndihet i motivuar në një ambient pune. Vlerësimi performancës normalisht merret në bazë të një referencë të mëparshme se si punëdhënësit i trajtojnë punonjësit e tyre, duke e vazhduar pastaj deri në ato pjesën e trajnimit, përfshirjen me stafin e tjerë e tjerë. Por përveç kësaj pjese mund të themi që shohim një ngërçh edhe nga ana e trajnimit për sa i përket pjesës së biznesit, pasi gjithmonë ndodh që futet në një marrëdhënie pune dhe ka një ngërçh për sa i përket pjesës përputhshmërisë së stafit. Na ka ndodhur shpesh me biznese që në momentin që një kandidat pozicionohet në një ambient pune, pa dyshim që do përfshihet në çdo lloj pune i dhënë si objektiv nga ana e punëdhënësit, por kjo i ka kaluar pak pritshmëritë. Kandidatët po kërkojnë një punë konkrete, koncize, me një pak të mirë paguar, po kërkojnë një punë me kontratë pune, gjë që për sa i përket pjesës sezonit kjo nuk po funksionon fare dhe pjesa më e madhe e kandidatëve është për të ardhur keq, po punojnë në zez. Pjesa e stabilitetit nuk ka një qëndrueshmëri për shkak të volumit të punës, presionit edhe në punë shikohet si një ngërç nga ana e kandidatit për sa i përket vjushmërisë dhe afatgjatësisë në një kompani ose në anën e punëdhënësit. Po ashtu edhe pjesa e garancisë, le të themi, dhe fleksibilitetit, duke qenë se oraret e tej zgjatura kanë bërë ato që kandidatët mos përkojnë me tregun e punës tonë në Shqipëri, por të shohin pjesën për të lëvizur dhe më jashtë. Problematikat janë nga më të shumta, duhen shumë ta, ta pyesim pak Muhamedin, ç'është e vërteta vi me i përvojë që mund të ngjaj pak e shkurtër për të shërbyer një turisti që vjen shumë i përgatitur dhe shumë i qartë në atë që kërkon. Po investimi që ju bëni, po themi tek punonjës, në bazë të cilave kritereve duhet të jetë një punonjës i cili premton që do të qëndrojë gjatë tek ju, sepse shpeshherë ne kemi parë struktura akomoduese të cilat zgjedhin ti trajnojnë me pagesë, me një shumë të caktuar me kompani të jashtme në mënyrë që të rrisin eksperiencën që i japin pushuesit. Po në këtë rast kanë investuar dhe punojësit të tyret. Si e zgjidhni stafin apo i gjithë stafi e merr këtë trajnim? Tani besoj që nuk ka më kritere se si zgjidhet stafi. Vetëm ç'a unë si biznesmen, por besoj që gjithë ne do kishim nevojë, do ishte siguria që ky staf që ne po investojmë sa do pak apo sa do shumë, do kemi minimumi 10 ditë në punë apo si sepse ne po trajnojm, po punojm gjatë gjithë dhimit, po mënojm puna. Në më thonë, patë spat hotelleria punë, ne punëtorët i kemi gjatë gjithë kohës punë dhe bjen një ditë shumë e bukur, ndoshta në fund prillit, ku ai tet faleminderit se unë po lëviz. Dhe më thonë, po tani mirë që po lëvizë, po i ke dhënë vendin dikujt tjetër që kishte mundësi ndoshta vërtet me nevojë për punë, kishte mundësi edhe për ta trajnuar mirë dhe ta pritshim një sezon ndoshta pak më me pak stres. Dhe kjo besoj që një siguri për punëtorët tonë, këtë nuk e kemi ne dhe fatkeqësisht kam frikë që ato që na sjellin punëtor nga jashtë nuk është se ta japin një siguri që gjithë secilin investim që do ta bash, do kesh apo s'do kesh. Kontrata e rregullon këtë marrëdhënie apo nuk mjafton ende? Nuk besoj që nuk jemi të mbrojtur ne si biznesmen, ai sa është të mbrojtur punëmarrësi. Dhe si e zgjidhni ju problematikën kur ju keni kaq mungesë stafi? Stafi huaj, një staf i marrë me nxitim, një staf
kam frikmat e Verstappen marrë me nëzitim, ku ajo për fatë keq nuk është gjo e mirë, pavarësisht se biznesi i pagun lekët dhe e ban investimin e ti duke pagur punëtorit, për cilësia nuk kam frikë që nuk thehet në shërbim ashtë sa vërtet klienti e meriton dhe ashtë sa klienti i duhet për ashtë sa ka pagu për qëndrimin e ti për t'i kalu pushimit e kërë. Muhammed, që është e vërteta në përvojën ti me të pakte me biznesin, ajo që kam kuptuar është që ka vërtet rinë të papërgjeshëm të cilët mund të marrin trajnimin, mund të marrin investimin e duhur dhe një ditë të djele në pikun e sezonit të lëmë punën fix kur turistët e kanë bushur restorantit dhe është njërja me keqe që mund të ndodhe i biznesi. Por nga nga tjetër, kam parë struktura që është e vërteta mund të kënë dhe 12 rinë të cilët flenë një dhomë dhe këto nuk quhen kushte, po themi, për staff të trajnuar hotelerie. Është qetësim edhe marrëdhënia që ka biznesi me të rinë sot. Ka raste abuzimi, siç ka dhe papërgjegjshmëri nga ana tjetër. Unë besoj që kjo akomodimi që po e bëjnë hotelierët e stafit besoj që e kalon papërgjegjshmëritë edhe e rrit pagesën për një staf. Nëse një person që vjen nga dorë si ne mund ta paguam me një pagë normale, mos harrojmë që ai që i akomodohet te ne mund të thuhet që ka edhe një kosto ekstra. Dhe ajo del pak jashtë parashikimeve të një biznesmeni që bën një plan biznes, por kjo nga nevoja që tregu nuk ka staf, ne jemi detyruar të marrim për shembull pastruese që vinë nga ne, ne shkojmë me fogon çdo ditë, marrim lushnjë dhe i çojmë. Por imagjino se çfarë shpenzimi kosto ka kjo për një person dhe unë nuk besoj që hotelierët punojnë këtë lloj shërbimi që me akomodu nga 12 veta staf, është diçka. Sepse një staf i pak kënaqur do thotë një turist i pak kënaqur, absolutisht, është direkt për biznesin. Nuk ka mundësi sepse nuk ka dhom që mund të marr 12 veta, por gjithsesi nuk e trajtojnë sepse ne po i mëm punëtor të kështu çplak dorës, vetëm që kemi mundësi që ta kalojmë një ver shumë suksesshëm sepse kemi lidh kontratën me partnerët dhe besoj që jemi pasqyra e turizmit shqiptar që për të huaj për një medie të huaj që në fund po prezantojmë Shqipërinë. Dhe nuk besoj që ka biznesmen që ja çon veten ose e krijon të lloj kushti për punojësit e tij. Mirë, do pyesim dhe zotin Ervin Sota nga Shoqata e Operatorëve Turistik, na është bashkuar në këtë moment. Mirëmëngjes, të përshëndesim. Mirëmëngjes, faleminderit për këtë emision në një temë shumë të rëndësishme për pjesën e turizmit. Ervin, ne do donim të dëgjonim se si paraqitet situata lidhur me stafet për sa i përket jugu, duke nisur që nga Vlora. Ajo që kemi kuptuar në vitet e kaluara nga kjo përvojë është që shpeshherë në muajin korrik apo gusht ka një nevojë vërtet të madhe për staf dhe shpeshherë kjo kërkesë plotësohet me staf të huaj. Çfarë po ndodh këtë vit? Atëherë, si vjet Vlora është në prezantohet në maksimumin e saj për sa i përket turizmit dhe është e vërtetë që ka një kërkesë të lartë punësimit në këtë profil. Të gjithë janë përqendruar dhe janë fokusuar që të kenë sa më shumë punonjës këtë vit, duke shtuar stafet e tyre edhe më tepër se sa vitet e kaluara. Dhe pikërisht për këtë temë kemi pasur një takim të fundit me zëvendës kryeministrin Arbena Meta, edhe për politikat për sa i përket kësaj pjese, sepse është shumë e rëndësishme që në Vlorë tashmë në një realitet të ndryshe të zhvillimit të masave të turizmit të ketë shkolla realisht serioze dhe profesionale për sa i përket kësaj fushe. Jemi përqendruar që të kërkojmë jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë vendit, pavarësisht sepse se tendenca jonë kryesisht është të punojmë si brenda vendit, duke i dhënë kështu rëndësi edhe ekonomisë së brendshme. Ervin, ndalemi pak tek fakti që kemi të bëjmë me një sezon turistik veror i cili mund të gjasoj vogël krahasuar me vendet tona fqinje, po themi folëm për pjesën e Adriatikut, që çështë vërtet a zona Golemit gëzon një turizëm në 12 muaj të vitit, jo për numrin, por për faktin që strukturat zgjedhin të japin shërbimin edhe me kostot që u përkasin vetëm atyre, po për sa i përket Vlorës kemi sezon 3 deri në 5 muaj, po themi me intensitet të lartë dhe me volum për sa i përket numrit të pushuesve. Fakti që kemi një sezon kaq shumë të ngushtë, bën që të mos mbahet stafi gjatë gjithë vitit sepse është kosto për biznesin, ka qenë kjo një problematik për të ruajtur një staf të vjetër të kualifikuar që e njeh punën tashmë dhe strukturën nga brenda. Atëherë marr shkak edhe nga emisioni juaj dhe u prit thirrje të gjithë të rinjve që tashmë Vlora është një realitet tjetër për sa i përket rrogave, për sa i përket mënyrës si ne po e menaxhojmë biznesin e shërbimit të turizmit në Vlorë dhe i bëj thirrje që të vinë dhe ta shikojnë Vlorën si një qendër të punëtimit, sepse tashmë në Vlorë nuk është si më në jug të vendit që është sezonal pjesa e këtij profili, por ne po mundohemi që të jetë 12 muaj, të jetë gjithë vitor kjo pjesa.
Dhe shumë e rëndësishme kjo pjesë, prandaj e theksoj që edhe politika t'i drejtoj qytë ashtu që kundër Vlora po zhvillohet në shumë drejtime, t'i drejtoj seriozisht sytë në zhvillimin dhe perfekcionimin e shkollave të turizmit, si që kanë qenë njëre një ko, për të cilën ne ruajmë respektet të ka pas profesionistë vërtet, dhe realisht në për bizneset tona sot ka një shtyll kurizore të kryre stateve të përket, që ne i kemi gjithë vjetore, por kjo shkylla kurizore tashmë në këtë realitet të sot, që më këmi apëton, kështu që ne do t'i shtojmë të stafë, kemi një kërkes shumë të lartë të punësimi, rogat janë të rritur anëvjeshëm, i është dënë shumë rëndësi përsa i përket profesionalizmi të stafëve sot në Vlorë, dhe kudo që do shkoni, do të shikoni që ka një kërkes të lartë të stafeve të kualifikuar, por jo vetëm, sepse duke parë që kjo është në munges të teksuar tashmë kohë dhe fundi, sepse ka kërkesa të larta edhe në ato qytete që ju përmëndët, por ju garantoj që Vlora vitin e fundit, sezonin veror, ne e presim shumë të matë, sezoni kaluar që do gja mirë dhe njërë, djej diferenca, por kemi vëre edhe një të qimë të matë për saj përket kundjavave. Kemi një kërkes shumë të lartë të turizmi, falemderit edhe Tiranës, që është një nga klientët tanë më të mirë, dhe e falenderoj se që është mirë që ne të jedim qytë më përpara përse kërkes të komisës, jedim qytë më përpara brëna vëndit tonë, përpara se sa të marim ato ofertat për jashtë vëndit, dhe këtu gjithë këtë dhe prapë për sërimi politikë që turistit jetë shqiptarë, vërtet ne i dim problematikat që kemi dhe duhet përmirësojmi gjithmonë e më shumë, por pse jo ne të zhvillojmë ekonomikisht vendin tonë dhe për jashta vërtet do të shkojmë edhe do të bëjmë turizëm, por jo atë turizmin themeltar. E drejt, Ervin, që t'japim një qëllim të mirë këtyre minutave të fundit bisedës, do doja që t'na tregoje pak për pagat. E di që duket e vërteta e cila duhet t'ua themi të rive, vërtet po i thërrasim drejt një tregu të rregulluar, që është e vërteta një industrie që i sjell të mirë ekonomisë shqiptare, po për të rinë shqiptarë, pse duhet vinë në strukturat e hotelerisë në Vlorë dhe cilat janë pagesat që ofrojnë këtë vit? Të flasim vlonjatë. Ade jo një këtë pjesë, se ne bajemi të të folurin troqë. Atere, rogat nuk janë në si shkanë qënë, rogat edhe nga vetë punojnë që janë në të vedishën tashmë dhe e kërkojnë të gjë me tecim të plotë, por dhe të gjitha strukturat e turizmi tashmë e kanë të qartë të gjë, nuk egziston formaliteti si që ka egzistuar dheri para sa koshë, jo në masë të gjërë, por ka egzistuar, të temi gjëra të ashtu si qanë, tashmë gjdo punë një të shqisiguruar, dhe rogat minimale realisht i dojnë nga 350.000 lek të vjetra, dhe ka 400, 500, të të kastu të kushtë e kamarierit, dhimës guvinjerëve, dhe guvinjerët normalisht i dojnë 800, 1 milion lek të kastu në shqiprat vjetra, që tjetë me të kushtë me të dëgjusin, edhe më sifër, deri në Shqipra, që përtet, jashtë është e pa mundur të ti në fund të muaj që i të qeshtë të lekë, marë të parasysh që ku jemi në shpinë tonë edhe kosot e jetesis normalisht janë më të ujta si ka jashtë vëndit. Krasuar me një vit më parë jemi goxha lartë me kosot e jetesis, po kjo duhet parë si do reflektohet edhe në turizm këtë vit. Patje, të kemi dhe në rritje të Kosove, jemi munduar që të shtrëngojemi sa më tepër që të nxjerrim kosot e produkteve në mënyrë sa më të ndeshme ndaj klientit dhe turistit, por ju garantoj dhe jep rastin dhe të falenderoj për të që t'i bëj thirrje të rinjve që Vlorën ta shqipojnë realisht si një vënd ku mund t'jetojnë, tashmë Vlora është një qytet shumë i bukur dhe të ta shqipojnë seriosisht pjesën e jetesis dhe të funcimit në Vlorë, sepse profesioni tashmë i shërbimit turistik nuk është një profesion i rëndom, por është një profesion që ka dignitetin e vetë, personalitetin e vetë dhe është kohë, është kulturë, më vetë. E qartë, Ervin, më leo të asilë bisetë në studio për da petur edhe i dhërën për pagesat. Që është e vërteta për pos kontratave, apo kozgjatjes të tyre, apo edhe kushteve të kryuara, një pyetje shumë rëndësishme kur ndërtohet një marrëdhënie pune në turizëm në Shqipëri, përsa i përket sidomos të rinjve, është pagesat. Cilat janë pagesat e këtij viti?
Mund të them që jo vetëm në sektorin e turizmit, por ka pasur një tendencë rritje për sa i përket çdo lloj profili, për sa i përket pjesës së pagës. Ajo që vëmë re është se çdo kandidat, në momentin që paraqitet edhe në agjencinë e punësimit, kërkon një pritshmëri pagë minimumi 45.000 lekë neto. Duke qenë se përballimi i kostove të jetesës, siç e thatë edhe ju, është në nivele shumë të larta, normalisht duhet edhe një mbulim i kostos, duke ju referuar pjesës së pagës. Relativisht, unë e përmenda edhe pak më parë, kemi një rritje për sa i përket pjesës pagave nga 6% në 15%, por në sektorin e turizmit shohim një rritje gjatë e kënaqshme pothuajse për profilet e caktuara si gastronomia, pjesa e shërbimit e të tjerë. Sikur se u tha, minimumi për një kamarier, le të themi, duke qenë se është një nga pozicionet edhe më të kërkuara në pjesën e hotelerisë, pjesën e shërbimit, bare, restorante, varion me një pagë 40.000 lekë deri në 50.000 lekë neto plus pjesa e bakshisheve, por që kjo nuk duhet futur në kuadrin e parë nga ana e punëdhënësit. Pasi çdo kandidat, momentin që paraqitet në një agjenci punësimi, është një pjesë vlerësimi që ai merr nga ana e klientëve. Do të thonë pjesa e pagës bazë duhet parë si një prioritet i vendosur nga ana e punëdhënësit pa prekur pjesën e bakshisheve e të tjera. Pjesa e gastronomisë mund të themi është një nga sektorët më të paguar, sidomos sot që flasim, pagat edhe të kuzhinierit edhe të shefit kuzhinës edhe pasticierit janë në nivele rritje. Shefi kuzhinës krahasuar me vitet e kaluara mund të themi që po arrin një minimum deri në 2.5 milionë të vjetra sot që flasim, por ka një tendencë akoma dhe më shumë rritje. Momentin që paraqiten në agjencinë e punësimit dhe në bashkëpunimet që ne kemi me punëdhënësit, nuk është se japim një lloj standardi pagë për sa i përket profilit të kandidatit, por e përcaktojmë atë në varësi të eksperiencës, në varësi të kualifikimit, në varësi të praktikës. Që do të thotë, kjo gjë shikohet nga ana e punëdhënësit në një gjë praktike, jepet një minimum, maksimum, pra një nivel pagë tavan dyshemë dhe më pas është eksperjenca dhe praktika ajo që bën edhe përcaktimin. Por jo vetëm në sektorin e hotelerisë, jo vetëm në profilet që janë gjatë më të kërkuara, siç thash pjesa e shërbimit, kamarier, shef kuzhine, kuzhinier, por sot që flasim kemi paga të mirë paguara krahasuar me vitin 2020. Mund ta themi të gjithë gjë edhe për, po themi gjithë vim bregdetare që ju operoni, ka paga më të mira me vitin e kaluar, referuar që ne kemi edhe një krizë çmimesh që e bën edhe më të kushtueshme jetesën, qoftë edhe për ata që punojnë tek ju. Besoj që sektori jonë këtë vetë është një ndër sektore ndoshta më të goditura nga në gjithë kjo krize globale, financiare, se disi asit a quaj, sepse ne... Qoftë dhe mungesa e tregjeve ukrajinëse. Ajo po, pastaj është pjesë e dytë, po për mendoj për disa kontrata që ne kemi lidhur që vitin e kaluar, që në shtator të torë që kemi bua disa çmime për vitin 2022, ku me një farë forme të shtjesht parashikuar disa levizje rritjeve, si që ishte si po fliste atyre për energjinë apo për diçka tjetër, mirë po ndalën shumë gjona surprizë nga muaj shkurt mars që u qunë çmimet levizjen me hapa galopante, po kjo nuk është vetëm për një produkt. Ne si biznes ne blejmë çdo produkt për t'ia ofru klientit dhe imagjino sikur ato nga një cent kisht ka leviz nga gjitha ato, imagjino se çfarë rritjet ekonomike ka pothuajse ato kontrata ku ne i kemi firmos që vitin e kaluar. Kosto që mbeti tek ju? Absolutisht që po, dhe inshallah Zot arrim me dal me 0-0 sepse janë disa gjëra që vërtet janë pa parashikueshme. Ti vërtet me restoranin a la carte mund të blesh më shtrenjtë dhe të çesësh më shtrenjtë, pastaj kjo është dorën e konsumatorit, do blejnë apo jo. Por disa kontrata që ne i kemi firmos, ajo është e pamujtur kur ne kontratat mund t'i kthejmë mbrapa sepse nuk është as profesionale, po është e pamujtur sepse partneret kanë shit aranjmonet për pushuesit, qoftë Poloni, qoftë Kroaci, qoftë Serbi, qoftë në Gjermani. Dhe ne aty besoj që goditen më të madhe në hotelierët aty do kenë. Kjo është e para. E dyta, pastaj ashtu siç e thash, besoj që ne çdo vet kemi, jo ne, po biznesi im, po besoj që gjithë bregdeti, sidomos i Durrësit, pagat i ka pas të mjaftueshëm të mira, duke ofruar edhe komoditetin akomodimit, duke ofruar edhe transportin për shumë punëtorë, sepse fatkeqësisht janë disa lindje që nuk na përputhen për të sjellë punëtorë deri në pjesën e golemit ku ne aty zhvillom aktivitetin apo biznesin tonë, dhe kjo normal që rrit koston, por këtë vit besoj që ajo është rrit edhe shumë më shumë për arsye ekonomike, por edhe për arsye mungesë stafit. Ne vërtet që nuk jemi ne ato, si më thonë, që duhet të mbulojmë gjithë problematikat e stafit, sepse ne kërkom edhe ato në qofë se vërtet ne do i pagum, po ne jep një dhe disa orë shtetë, dhe më thonë, në qofë se nga 8 orë hajtë punon 10 orë, ose ne po për dirisa po kërkom staf, e keni mundësi në punu dhe tonë. Kjo është një mungesë që ato akoma nuk e kanë menduar që
për të kalu gjithë kjo krizë, ne do punojmë çik më shumë, jo vetëm ne, edhe ti mojtë ato, do punojmë gjithë nga pak që mi mojtë me nga kalu. Biznesi është edhe së shfajtor, po më besoj që në këtë rast nuk është. Kjo puna e shtorari që është diskutuar ka i shumë, mund të themi që në sektorin e turizmit është të parashikueshme që të punosh 2 deri në 4 apo 5 orë jashtë orarit parashikuar në kontratë për shkak të fluksit, është parë gjithmonë si një tipar shqetësues nga ata që janë punëmarrës. Në besoj që kushdo që punon jashtë orarit është i paguar, por fatkeqësisht nuk kemi qëllon ato. Ne vazhdojmë punojmë me 2 ose 3 turne, ku secili ka pjesën turnin e vet, momentin që mbaron turni, kam prikë që 2 minuta para asë gjithë cili e mbyll shumë mira turnin e vet. Faleminderit normal për pjesën, kemi pas të kompromisin e tyne, kur vërtet kemi pas një fluks mall. Edhe se me staf do i kalom gjithë këto punës, ne sa do që kemi dëshirën e mallë për të punu, nuk do punum vet, po se kemi stafin, nuk do ketë kusht ta bën shërbimin, ne kemi pas edhe mbështetjen e tyre absolutisht që po, por besoj që kemi nevojë akoma, sepse besoj do jetë mirë për të për ne. Ervin, për ta përmbyllur me ty këtë bisedë, kushtet që një punëmarrës në Vlorë kërkon, të cilat duhet të përmirësohen nga ai që është punëdhënës, ka një kërkesë të vazhdueshme këtë vit? Nuk e kuptova pyetjen saktë. Çfarë kërkon një kamarier apo një kuzhinier në përmirësimin e kushteve të punës në strukturat e hotelierisë së Vlorës? Cilat janë, le të themi, ato problematika që vit pas viti dhe ata presin që të rregullohen, siç edhe nga punëdhënësi pritet që të rregullohet performanca apo edhe të vinë gjithmonë edhe më shumë elemente me përvojë në strukturat e tyre? Po tashmë për të qenë sa më realist edhe nuk është të punojnë si të kanë ato problematika që kanë qënë vitet e kaluar, sepse qasja e punëdhënësit me punëmarrësin ka ndryshuar. Qysh nga pjesa e Covidit, e viteve që shkuan, që ishë shumë të vështira, dhe edhe punëdhënësit u ndërgjegjësuan, pronarët e disë strukturave u ndërgjegjësuan, se sa e rëndësishme është pjesa e stafeve dhe e punojnëve të bizneseve të tyre dhe sa e të ule, mi shtesh, unë edhe theksoj dhe personalisht, aj sa e rëndësishëm është investimi i një subjekti, i një prone të paluojt me një hoteli, restoranti, aj që i rëndësishëm është edhe vetë pjesa e stafeve dhe etimit, të këtë duhet konsiderojt si një familje dhe si një pjesë e investimit të përgjithshmesh. Është si një Ferrari që me një motor Fiati, po themi, nuk është më një Ferrari, stafi është që pjesa e pandashme e këtij biznesi dhe tash më pronarët i kanë më shumë rëndësi kësaj qasje ndaj punonjëve. Punonjësit për hir të vërtetës janë shumë vështirë për të gjetur sot. Ja kërkesa shumë të larta, e kam theksuar edhe më përpara që sot aktualisht duhen bimi punonjës vetëm në këtë sektor dhe nuk është mund të jetë një shifër edhe me undët se sa e asaj që duhet në realitet sot. Dhe prandaj bëj thirrje që të vinë, mos të thonë që nuk ekziston më puna të paktën në këtë profil. Por jo vetëm dhe në këtë profil, sepse ne kemi marrëdhënie edhe me bizneset e ndryshëm në të paktën në qytetin e Vlorës, por me sa diun edhe në qytetet e tjera, që ka nevojë shumë të madhe për punonjës. Dhe nuk mund të thuhet më që deri diku mbase kanë të drejtë, por jo në maksimumin e tyre që thonë që rrogat nuk janë më të kënaqshme, se më duket sikur është një justifikim shumë shablon tashmë kjo pjesa, sepse rrogat janë një nivel si që janë në administratën shtetërore, pak a shumë të pak të në këto profile. Dhe kërkojmë punonjës jo vetëm të kualifikuar, që të edhe ne të biznese impenjojmë i personalishtë të trajnojmë dhe të profesionalizojmë duke që në këto kushe, dhe duke bërë një thirrje gjithmonë për ditë e më të fort për ndaj politikave që të japin shumë rëndësi, sepse vërtet jemi vonë, po jemi në kohë përsëri që të edhim dhe të investojmë disa lehtë në këtë fushë, sepse janë politika që shërbejnë funksimit të rinjve në maksimumin në një kohë që po flasim edhe për kriza, në thonjë gjatë të ndryshme, që ekzistojnë atëre ne si vënd dhe të jemi shumë të zgjuar, që një ore më përpara të bëjmë të politika për funksimin e këtaj fushë, që për temën e ditës dhe për ne aktualisht shumë e rëndësishme, në Vlorë, Vlora u mirë pret me duar afur për punë, jo vetëm sezonal të eqim të mendim, nuk është që pjesa e bregu në dofa që është problematik. Në Vlorë tashmë ne synojmë edhe është të pak në 2 vitet e fundit targetojmë për turizmin gjithë vjetor.
E qartë, Ervin Muhammed dhe Iva, ju falenderoj shumë që të tre u bëm zëra një farë mënyre të problematikave, por edhe të mirave që pasqyron ky vit në turizëm dhe ç'është e vërteta barra apo problematika nuk duhet i peshojnë gjithmonë biznesit. Biznesi nuk mund ta bëjë vetëm turizmi në Shqipëri, por ka nevojë edhe për stafet e mira dhe ne si pushues edhe instanca të bëjmë punën e tyre.